Mes përmes lagjes 14 të shkozetit të Durrësit, kanali i ujrave të larta i cili ka pasur si destinacion kullimin e ujrave të shumta, tashmë është kthyer në një kolektor të ujrave të zeza. Banorët janë të shqetësuar nga kushtet e rënda higjienike që ofron kjo vatër e hapur infeksionesh dhe kanë shprehur se prej vitesh kanë kërkuar mbylljen e këtij kanali dhe ju është premtuar një gjë e tillë. Janë përgatitur disa projekte, por asgjë nuk është realizuar, ndërkohë që ankesat vazhdojnë pa mbarim. Ata shprehen se era e keqe që kundërmon gjatë gjithë kohës aty e ka kthyer zonën tashmë në një ambient në të cilin nuk mund të jetosh më. Na mbytën më shkajet. Mizet, qelpsirë e modha, nuk përgremi do të mjesë, nuk përgremi do të jemë në tare lajgjës, se përtu, në tare lajgjës. E që të thalë më, të në boni, në mytë kësë kanal, i li në rumë. Tu nuk mund të jetoj, shumë e pas banes, tu nuk jetoj do të tu. Ma mi e ikin malë atje dhe jetoj, mi ka solë sati të këtu. Po përsi, qëfar problematika është ka kjo kanal, si pas? Po si s'ka problematika, gjithë kjo e smullik është, fëmija shkon shkollë, infekcion, çdo gjë ka, fëmija ka çdo gjë me dorë këtu. Që do këtë më kejtë se kajtë? Ka qenë ka vite, këtu të mund kam 13 vite që kam marru nga Korça, unë nga Korça, edhe ka shumë probleme të kanalin që kemi këtu, shumë pislajqe, shumë mushkonja, pa pasrë tira, që mos të pyet, erë të keqe, si të mos të natën. Problem e kemi patur, edhe kemi bërë krisë në bashki, bashkia s'ka bërë gjithë qëfar, ka gjithë të vite. Kanal, e shikojnë, kështu e iki, nuk e pasrojnë, nuk e bëjnë një kështu si që qini. Qëfar probleme shka për ju kanali? Po kanali ka, ju ka më shkojnë, jam banër të keqe. Të tëra, i kanali pisej, se e shi ujë e rëzisa. A i duhet mbulohet.